prek dhe këtë komunitet realisht? A, jo vetëm komunitetin, por prek edhe shtyllat e funksionimit shtetit të së drejtës në Shqipëri. Në qoftë se bëhet fjalë për pronarët, pronarët Këshilli Evropës që në fillimet e veta e ka kërkuar dhe e ka vënë si detyrë, domethënë që trajtoheshin pronarët referuar edhe Konvencës Evropiane e Drejtave të Njeriut ku Shqipëria u bë fal. Dhe në këto kushte ishte pa ekuivok që gjitha pronat, të cilat ishin marrë pa të drejtë gjatë regjimit komunist, përfshirë këtu edhe pasuritë luçme, sepse ka pasur edhe projekt për këtë, duhet të ktheheshin tek pronarët. Në fakt, kjo nuk ka qenë asnjëherë në agjendën e kryeministit Rama, sepse i ka trajtuar ato si ish pronar dhe ka thonë që shkoni te partia juaj, sa ajo merret me ju dhe trajton ato kërkesat tuaja. Në fakt, ligji 9235 i takon vitit 2004 kur ishte qeveria Nano dhe kjo vinte si kërkesë e organizmave ndërkombëtar, përfshirë këtu Këshillin e Europës dhe proceseve të tjera integruese që do të bënte Shqipëria për të bërë përpara edhe për Bashkimin Evropian për të ardhmen, për t'u bashkuar asaj. Kështu që pa u vendosur në vend padrejtësia e bërë në vitet e komunizmit, nuk mund që të ecim përpara në reformat e tjera ekonomike. Pra, në vitin kur erdhi në pushtet qeveria Berisha, në vitin 2005, kuptohet që kjo ishte një qeveri dhe kjo ishte një parti e cila kishte në fokus të saj të drejtat e pronarëve dhe kishte në fokus të saj të drejtat e përsekutuarve politik gjatë regjimit Hoxha. Dhe tashti të quash që Berisha erdhi në pushtet dhe sa erdhi në pushtet mori agjensin nën kontrollin e tij, ndryshoi kuadrin ligjor sa i takon pronarëve dhe këtu janë aludimet se gjitha këto i bëri në mënyrë që të mundësonte që dhëndri të merte një tokë të fusha aviacionit ku i takonte 1/62 pjesë. Kjo është përqeshur, me thanë të drejtën, dhe kjo është që pronarët jo vetëm që të qohen dhe të protestojnë kundër kësaj lloj drejtësie e cila po hell, do më thanë, një orientim ndryshe sa i takon trajtimit pronarëve. Ky është një shikim proletar i gjës, ky është një shikim komunist i gjës. Enver Hoxha në vitin 45 me procese sekuestro dhe konfiskimi arriti që të krijonte ligjin e posaçëm tatimit jashtëzakonshëm, duke ditur pronat që kishin pronarët, duke vendosur fatura financiare shumë të larta tatimore se sa pronat që kishin, në mënyrë që t'ia tetërsonte gjithë pasuritë, t'ia konfiskonte atë. Tani, ai regjim hiku, të drejtat u rivendosin në vend. Partia Demokratike kishte në fokus pronarët. Dhe tani ta akuzohen reformat e Partisë Demokratike, pse kthej pronat e pronarëve